Ja të kemi mbritur tek mësimi 5. Dhe mos u përpiqni të mbani shënim të gjitha vargjet, sepse unë do të kaloj përmes një tufe me vargje. Dhe ka një arsye për këtë. Të kuptuarit e kësaj më ka hapur vërtet sytë për rëndësinë e rafinimit. Është një mesazh profetik kjo që do të ndaj me ju, por do të përdor shumë vargje për ta mbështetur atë. Ne do të qëndrojmë kryesisht në librin e Malakias dhe në librin e Jeremias. A jeni gati? Malakia e shkroi mesazhin e tij 400 vite para se Jezusi të linte. Ishte një kohë e heshtur në Izrael, mes Malakias dhe Gjon Pakzorit. Pra, unë besoj me gjithë zemrën time se Malakia po shkruante një libër profetik për kohën e dhjatës së re. Tani, mendoni këtë. Ai nuk i ka patur termat e dhjatës së re. Ai nuk e di se çfarë është një krishter. Ata nuk e dinë se çfarë është fjala shenjtor. Pra, ju do ta shihni atë të përpiqet të artikuloj vizionet e tij duke përdorur termat e dhjatës së vjetër. Mbajni mend këtë. Mirë? Pra le të fillojmë me Malakia kapitulli 3 vargu 1. Ja. Un po dërgoj lajmëtarin tim për të përgatitur rrugën para meje. Tani kush është ky? Është Gjon Pakzori apo jo? Ai është lajmëtari i dërguar për të përgatitur rrugën e Zotit. Tani nëse shkoni tek Mateu, libri i Mateut, Jezusi është duke folur për Gjon Pakzorin dhe ata thanë, "Hej, kur e kuptuan më në fund? Ky është Mesia dhe ata po zbresin nga mali i shëndrimit, ata janë të hutuar." Ata thanë që profetët thonë se Elia do të vijë pari dhe Jezusi tha, "Elia tashmë ka ardhur." Dhe Bibla thot se ai e bëri. Ata nuk e dinin që ai po fliste për Gjon Pakzorin. Dhe pastaj i tha që Elia po vjen. Kështu që kjo do të thotë që do të ketë një Elia para ardhjes së tij të dytë. Ai po flet për atë person, sepse ai nuk po flet vetëm për ditën e madhe, ardhjën e parë të Zotit. Ai po flet për ditën e tmerrshme. Tani ardhja e dytë e Elias do të jetë një vajosje që është në një grup burrash dhe grash, dhe besoj se shumë prej tyre do të jenë të rinj. Mirë, unë do të derdh frymën time. Biji dhe bija tuaja do të profetizojnë. Unë personalisht besoj se përpara ardhjes së dytë të Jezusit do të ketë mijëra profet. Dhe profetesha që Perëndia i ka ngritur për të përgatitur rrugën e Zotit. Atëherë Zoti që po kërkoni do të vijë papritmas në tempullin e tij, jo për tempullin e tij, në tempullin e tij. Ai vjen për ne në ardhjën e dytë. Ai vjen tek ne. Por si do të vijë tek ne? Vazhdoni të lexoni. Por kush do të mund të duroj ditën e ardhjes së tij? Kush do të mund të qëndroj në këmbë ditën kur ai do të shfaqet? Ai është si zjarri i shkrirësit, si soda e larzve. Vazhdojmë lexojmë. Ai do të ulet si ai që rafinon argjendin ose arin, duke djegur skorjet. Ai do të pastroj bitë e Levit. Tani kush janë bitë e Levit? Priftërinjt. Çfarë tha Pietri? Ju jeni mbretër dhe priftër të Perëndis tonë. Pra ai nuk po flet këtu se do të pastroj shenjtorët. Ai do të pastroj ata. Ata që janë të krishterë. Ai do të pastroj bitë e Levit, duke i rafinuar ata si ari dhe argjenti, që ata edhe njëherë të ofrojnë sakrificën e pranueshme për Zotin. Pietri tha, ne jemi priftërim mbretërore për t'i ofruar sakrifica frymërore Perëndis tonë. Pra i po shenë në ditët tona, apo arini ta kuptoni këtë? Dhe i vazhdon të thotë, pastaj edhe njëherë Zoti do të pranoj ofertat që janë sjell atij. Shohim që ka një problem të vogël këtu. Ka shumë papastërti në kishë. Për para ardhjes së dytë të Zotit, ajo duhet pastruar, apo jo? Dhe çfarë i tha Pali Timoteut? Kur ajo papastërti të shkoj, ti bëhesh një enë që Perëndia mund të përdor. Kuptoni? Mbani mend se Jezus i tha, shumë janë thirur, por pak janë zgjedhur. Unë besoj se ka mira, çfarë po them? Ka qindra mira bura dhe gra që kanë një thirje për të ecur në atë vajosje të Elias, për të përgatitur rrugën e Zotit. Por shumë janë thirur, pak janë zgjedhur. Kush janë pak ata që janë zgjedhur? Ata që bashkunojnë me stinën e shkretëtirës dhe nuk luftojnë kundër saj. Më kuptoni? Vazhdojmë të lexojmë. Kështu unë do t'ju afrohem për gjykim. Është Zoti që po flet. Mbani mend se gjykimi fillon në shtëpinë e Perëndis. Mos mendoni dëshkimin kur dëgjoni për gjykimin. Fjala gjykim do të thotë vendim. Çfarë ndodh në një gjyq? Gjykatësi merr një vendim. Pra, a e di se çfarë do të vendos Perëndia? Ai e përshtatshëm për shërbimin tim. Ai e përshtatshëm për shërbimin tim, sepse ai vendim duhet të fillojë në shtëpinë e Perëndis. Kështu unë do t'ju afrohem për gjykim, sepse këta njerëz nuk më kanë frikë. Ai po thotë se ka shumë njerëz në kishë që nuk e kanë frikë Perëndin. Më kuptoni? Thot Zoti, vazhdojmë lexojmë. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Kuptoni?
Është e manitshme për mua lloji ungjëllizimit që po predikojmë në Amerikë tani. Është pothuajse sikur Perëndia të ketë ndryshuar. Është sikur ai të ketë qenë një perëndi keq dhe krejt papritur ai bëhet perëndi shumë i mirë që miraton gjithçka që bëjmë. Vazdojmë. Ktheuni tek unë. Me fjalë të tjera, ne kemi qenë larg dhe unë do të kthehem tek ju, thot Zoti ushtrisë së qejve. Tani do të kaloj tek vargu 13. Shikojni këtë. Në vargjet e ardhshme unë do të identifikoj tre lloje njerëzish. Shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë se ekzistojnë tre grupe njerëzish për të cilat flet Zoti këtu. Përndryshe nuk do ta kuptoni kur këtë. Pra këtu është grupi i parë. Keni përdorur fjalë të ashpëra kundër meje. Thot Zoti, megjithatë thoni, çfarë kemi? Çfarë kemi thënë kundër teje? Tani unë do të identifikoj këtë grup pasi këta janë ankuesit. Dakord? Ata po i flasin njëri tjetrit se sa keq po shkon për ta të qenit në shkretë të tjerë. Kuptoni? Pra ata po ankohen, sepse, shikoni se çfarë thonë. Keni thënë, ky është ankimi i tyre. Është e kotë ti shërbesh Perëndisë. Çfar fitim kemi nga respektimi i urdhërimeve të tij dhe nga përpjekjet për t'i treguar Zotit të ushtrive qellore që jemi të penduar nga mëkatet tona. Shikoni deklaratën tjetër, është e gjithë ankesë e tyre. Prandaj ne i shpallim. Ky është grupi i dytë i njerëzve, arrogantët. Këta të këshin nuk kanë marrëdhënie me Perëndin. Mirë? Kuptoni? Prandaj ne i shpallim arrogantët ose jo besimtarët të lumtur. Ata që kryejnë paudhësi jo vetëm përfitojnë, por ndonëse e provojnë Perëndin, mbeten të pandëshkuar. Tani ju do ta vini re që ata po i flasin njëri tjetrit për këtë. Por do t'ju tregoj një tjetër situatë kur del se Perëndia e adreson këtë në një mënyrë tjetër. Dhe këtë e gjem tek Jeremia. Shikojmë këtë tjetrën. Në rregull, këtu jemi tek Jeremia kapitulli 12. Ai ka kaluar shumë përndjekje apo jo? Ai është refuzuar. Ju e dini, drejtuesit e kombit të tij po e kërkojnë. Priftërinjt janë. Dhe këtu Jeremia shkon tek Perëndia dhe thot: Zot, ti gjithmonë më jep drejtësi kur paraqes një çështje para teje. Kështu që më lejo të sjell këtë ankesë. Pra para së gjithash ai e prek zemrën e Perëndisë, duke thënë ti gjithmonë kujdesesh për mua apo jo. Por më lejoni t'i them diçka, ai po thot diçka. Ai thot: Pse udhat pabesve shkon mbar? Pse jetojnë të qetë ata që veprojnë me pabesi? Vazhdojmë leximin, është e mrekullueshme. I ke mbjell dhe kanë lëshuar madje rrënjë, rriten dhe mbajnë madje fruta. Ti je afër gojës së tyre, por larg zemrës së tyre. Pra i është, nuk e kuptoj, ja ku po të shërbej. Po kaloj gjithë këtë vështirësi, gjithë këtë përvojë të shkretëtirës, gjithë këtë përsekuptim, gjithë këtë pikëllim. Këtu janë këta njerëz, ata që të shërbejnë ty Perëndi, dhe sërish ti bekon ata. Pra tani, shikoni përgjigjen e Perëndis për Jeremien, a i thot. Perëndia thot, hej Jeremia, në rast se ti fugon me këmsorët edhe ata të lodhin, si mund të hysh në garë me kuajt? Me fjalë të tjera, Jeremia mblidhe mendjen, do të përkeqësohet gjendja. Kjo është pikërisht ajo që Perëndia i tha. Ai nuk do thot, o Jeremia birim, sa keq më vjen që po kalon gjithë këtë. Unë e di se ata po të persekutojnë ty si të çmendur. Tani Perëndia thot, hej djal, ngriu, do të bëhet më keq. Në rast se ndjen veten të sigurt vetëm në një vend paqësor, çfarë do të bësh kur Jordani të fryhet? Pra ai thjesht po i thot, nuk e para ende asgjë. Tani a nuk është e mrekullueshme kjo? A u përkeqësua kjo për Jeremia? O, oh, bëni mirë ta besoni. Ai hidhet në një biruz dhe të gjitha këto gjëra apo jo. Prandaj le të shkojmë disa kapituj më tej, po shkon më keq. Tani Jeremia forcohet në Perëndin. Ai thot: Para së gjithash prek Perëndin. Me të gjetur fjalët e tua i përpiva, fjala jote ka qenë për mua gëzimi dhe hareja e zemrës time, sepse emri yt thirret mbi mua o Zot Perëndi ushtrive. Këtu është pjesa e lajkatimit apo jo? Shikoni çfarë vazhdon ai thot. Ai thot: Un nuk ula. Tani ai ishte guximshëm për veten e tij. Unë nuk u ula në kuvendin e tallëzve, as nuk u gëzova. Unë isha një burr i perëndishëm, por për shkak të dorës sate unë ula i vetëm, sepse ti më ke mbushur me indignat. Ai duket se po thot: "Shiko sa mirë po të shërbej Perëndi. Tani shikoni këtë. Pse dhimbja ime është e pafund dhe plaga ime e pashërueshme?" Le të ndalemi këtu për një minutë. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A ju kujtohet që ndava me ju se më zbritën në detyrë kur punoja në kishën time?
Unë nuk e di se si t'ua përshkruaj juve këtë, por unë po jetoja në dhembje. Unë ngrihesha dhe ndjeja dhembje. Unë shkoja në zyrë të kisha jonë dhe shisja satelit dhe gjatë të gjithë kohës isha në telefon, kisha dhembje. Unë haja drek në dhembje, vija në shpi në dhembje, shkoja në shtrat në dhembje. Kur ai thot dhembja ime, unë e kuptoj plotësisht. Unë jetoja në atë mënyrë për disa muaj, dhe më në fund një ditë shkova në zyrën time, mbylla derën dhe vendosa kokën drejt cepit zyrës dhe thash: Perëndi, pse kam kaq shumë dhembje? Perëndi, pse kam dhembje së brendshmi? Pse jetoj me këtë dhembje? A e dini se çfarë më tha Zoti? Ai tha: Sepse ti po vdes. Dhe ai tha: Ka gjithmonë dhembje në vdekje. Dhe ai tha: Ti do të dish se si ta dish që ke vdekur. Dhe unë i thash: Si do ta di? Ai tha: Ti nuk do të lëndosh më, njerëzit e vdekur nuk kanë dhembje. Dhe më kujtohet lutja tjetër ishte: Perëndi, të lutem, a mund të nxitosh dhe të më vrasë së shpejt? Pse unë mund të lidhe me këto fjalë? Pse dhembja ime është e pafund dhe plaga ime e pashërueshme nuk pranon të shërohet? Tani dëgjoni se çfarë thot ai. A do të jesh për mua si një rrëkej që shteron, si ujë që nuk jep siguri? Ai i tha këtë gjë Perëndis? Tani ti po mendon, bën mirë të qetësohesh djalosh. Por jo. Për shkak se Jeremia kishte një marrëdhënie me Perëndin dhe ai nuk po i ankohet shokëve për Perëndin. Perëndia mund ta dëgjoj kur ai shkon tek ai, dhe jemi shumë të hapur dhe të ndershëm. Në të vërtetë, ai këtë dëshiron. Kur fëmijët e mi janë të mërzitur, unë nuk dua që ata ta mbartin këtë. Ata erdhën tek unë më parë, por do bëjnë mirë të jenë gati për përgjigjen time, sepse ndonjëherë përgjigja ime nuk është çfarë ata po presin. Kuptoni? Ne do të shohim se është vërtet i zemëruar me këta njerëz tek Malakia, por nuk është i zemëruar me Jeremian. Ai ishin ndershëm sepse shikoni se si i përgjigjet Perëndia. Ai thot: Prandaj kështu thot Zoti, në rast se ti kthehesh tek unë me fjalë të tjera, ndalon sa ankuari dhe jep fund këtij toni të gabuar mosbesimi dhe dëshpërimi, unë do të rivendos dhe ti do të jesh para meje. Në rast se ti ndan të çmuarën nga ajo që s'ka vlerë, pastron zemrën tënde nga shqetësimet e pavlera dhe të dyshimta lidhur me besnikrinë e Perëndis, ti do të jesh si goja ime. Pra, dua ta bëj të qartë këtë. Ky është Jeremia që po flet direkt me Perëndin, dhe tek Malakia ne kemi njerëzit që janë kohën njëri tjetrit. E kuptoni? Pra le të shkojmë sërish tek Malakia dhe unë dëshiroj të theksoj edhe një herë tre grupet e njerëzve. Pra thjesht ta përsërisim. Jeni gati? Keni përdorur fjalë të ashpra kundër meje, thot Zoti. Pra ky është grupi 1. Cili është grupi 1? Ata janë ankuesit. Jo, nuk e kuptoj. Perëndia nuk po i përgjigjet lutjeve të mia. Unë nuk e di se çfarë të mirë kam nëse shkoj në kishë çdo të diel. Unë as nuk e di pse po lexoj libra mbi krishterimin. E dini, duket se ka më shumë ndihmë nëse marr një libër vetë ndihme nga Barnes dhe Nobles, nuk është as i krishter ai që shkruan atë. E dini, do ta dëgjoni këtë her pas here. Pra keni përdorur fjalë të ashpra kundër meje. Dhe ata ishin plotësisht pas një ide. Çfarë kemi thënë kundër teje? Dhe Perëndia përgjigjet: Keni thënë, është e koti shërbesh Perëndis, përfitim kemi nga respektimi urdhërimeve të tij dhe nga përpjekjet për t'i treguar Zotit të ushtrive qellore që jemi penduar nga mëkatet tona. Prandaj ne i shpallim arrogantët. Këta janë njerëz që nuk kanë asnjë beslidhje me Perëndin. Ne i shpallim arrogantët të lumtur. Ata që kryejnë paudhësi, pra janë të paudhë. Jo vetëm përfitojnë, por ndon se provokojnë Perëndin, mbeten të pandëshkuar. Por le të vazhdojmë leximin. Atëherë, ky është grupi numër 3. Atëherë ata që kishin frikë nga Zoti. Pra kush është numri 3? Ata janë gjithashtu besimtarët. Pra grupi numër 1 ishin besimtarët që ankoheshin, grupi numër 3 janë besimtarët që çfarë? Kanë frikë Perëndin. Tani, keni frikë nga Zoti, nuk do të thotë të kesh frikë nga Zoti, do të thotë të kesh frikë të jesh larg këtij. Kur keni frikë nga Zoti, i jepni atij druajtje, nderim dhe respekt, apo jo? Ti dridhesh para tij sepse respekton atë aq shumë, apo jo? Atëherë ata që kishin frikë nga Zoti i folën njëri tjetrit. Çfarë po i flisnin njëri tjetrit? Ata po flisnin fjalën e Perëndis. Ata po flisnin premtimet. Ata po këndonin këngë të bukura adhurimi për Perëndin. Ata po kalojnë të njëjtat betejë ashtu si ankuesit. Por reagimi tyre është i ndryshëm. Reagimi tyre është meditimi fjalës. Flisnin fjalën, duke biseduar me njëri tjetrin për premtimet që Perëndia ka bërë. Unë e di se Perëndia është besnik, ai do të vijë. Atëherë ata që kishin frikë nga Zoti folën njëri tjetrit. Zoti i dëgjoi me vëmendje dhe një libër kujtimi u shkrua përpara tij për ata që kanë frikë nga Zoti dhe që nderojnë emrin e tij. Ai po shkruan: En të zgjedhura, en të zgjedhura. Ata do të shkojnë përpara, ata do të jenë një nga lejat e mi profetët, një nga lejat e mi profet, një nga lejat e mi profet. Kjo është e mrekullueshme, do të jenë një nga lejat e mi profet. Këtë po shkruan Perëndia. Kuptoni? Pra u shkrua përpara tij për ata që kanë frikë nga Zoti dhe që nderojnë emrin e ti. Ata nuk po ankohen.
ata po mendojnë për nderin e emrit të Perëndisë. A e shikoni këtë? Kjo është kaq e fuqishme. Tani shikoni se çfarë ndodh kur e gjithë kjo ndodh, kur Perëndia shkruan emrat e tyre. Ata do të jenë populli im, thot Zoti i ushtrive. Në ditën kur vreprojnë në gjykim, mbani mend, gjykimi fillon në shtëpinë e Perëndisë. Ata do të jenë thesari im i veçantë. Çfarë premtimi? Unë dëshiroj të jem një nga thesaret e veçantë të Perëndisë, apo jo? Të gjithë e duam atë. Unë do t'i fal ashtu si e fal një atë birin që i shërben, një fëmijë që e nderon atin e tij. Shikoni këtë tani, është e mrekullueshme. Atëherë, pasi Perëndia merr vendimin në shtëpinë e Perëndisë, ju do të shikoni përsëri ndryshimin nëpërmjet të drejtit dhe të padrejtit. Me fjalë të tjera, nuk do të bëj dallimin midis tyre. Më kujtohet kur Ami Semple MacPherson profetizoi rreth kishës së ditëve të fundit. A dini se çfarë tha ajo? Unë shoh të drejtin dhe të pabesin duke adhuruar bashkë Perëndin në të njëjtën ndërtesë. Pra me fjalë të tjera, përpara rafinimit, ti nuk mund të thoje ndryshimin midis të drejtit dhe të padrejtit. Pastaj sërish, pra me fjalë të tjera, pasi vjen rafinimi, sepse ai do të ekspozojë se çka brenda, apo jo? Zjarri bën që gjarprinjtë të dalin jashtë, ju e dini këtë. Mirë, vazhdojmë lexojmë. Do të shihni sërish ndryshimin midis të drejtit dhe të pabesit. Me fjalë të tjera, ju nuk mund të bëni dallimin përpara se të vi zjarri. Vazhdojmë nëpërmjet atyre që i shërbejnë atij dhe atyre që nuk i shërbejnë atij. Tani le të shkojmë në kapitullin 4, vargu 1. Zoti i ushtrive thotë, sepse ja, dita po vjen. E mbani mend vendimin? Dita po vjen e zjarr si një furrë. Tani prisni një minutë, kjo është dita e gjykimit për të pabesin. Më vjen keq, sepse ja, dita po vjen e zjarr si një furrë, duke u djegur si një furrë. Në atë ditë arroganti dhe i pabesi, pra ky është grupi i dytë, mbani mend që këta janë njerëzit që nuk po i shërbenin Perëndisë dhe madje e provokojnë Perëndin. Kuptoni? Të gjithë ata që do të veprojnë me pabesi do të jenë si kallamishte. Ju nuk do t'i shihni më. Me fjalë të tjera, ata nuk do të jenë më të begat, ata nuk do të jenë më të lumturit. Ata do të konsumohen, rënë degët dhe gjithçka. Por për ju që keni frikë emrin tim, kush janë këta? Janë ata që kaluan përmes të gjithë shkretëtirës, provës, rafinimit, ata që flasin me njëri tjetrin premtimet e Perëndisë, ata po kujtojnë nderimin e emrit të tij. Por ju që keni frikë nga emri im, dielli, një zjarr, një top i madh zjarri, do të lind dielli i drejtësisë me shërim në kratë e tij. Këta jemi ne. Ne kemi kaluar nëpër gjithë këtë rafinim. Dhe ju do të dilni dhe do të hidheni si viçat që dalin nga stalla. Dhe do t'i shkelni me këmbë të pabesët, sepse do t'jen hi në tabanin e këmbëve tuaja gjatë ditës që unë po përgatis, thot Zoti i ushtrive. Kjo është profetikisht ajo që do të ndodhë gjatë këtyre viteve të ardhshme. Dhe unë jam gati për të. Po ju? Kështu që, për të vazhduar me ato që Jobi deklaroi, mos harroni ato që thash në mësimin e fundit të rafinimit. Unë i kam vlerësuar fjalët të tua më shumë se ushqimin tim të nevojshëm. Thënia tjetër e tij, shikoni këtë, këmba ime ka ndjekur me përpikmëri gjurmët e tij. A mund të them diçka për Jobin? Ai filloi të thotë: "Unë nuk po mallkoj Zotin." Gruaja e tij tha: "Mallko Zotin dhe vdis apo jo." Por më pas, sa më shumë vazhdonte, ai ankohej më shumë. Por Perëndia e pa që edhe në ankimin e tij, ai sërish ishte shumë besnik ndaj Perëndisë, por përçmonte shumë ditën që kishte lindur. Kuptoni? Këmba ime ka ndjekur me përpikmëri gjurmët e ti, jam përmbajtur rrugës së ti pa u shmangur, nuk jam larguar nga urdhërimet e buzëve të ti. Edhe pse kishte kaluar përmes kësaj, ishte humbur gjithçka, unë kam vlerësuar dhe çmuar, i kam vlerësuar fjalët e gojës së ti më shumë se sa ushqimi im i dobishëm. Kjo është sjellja në mes të rafinimit. Ata që kanë frikë nga Zoti i flisnin njëri tjetrit. Kjo është ajo që bëjmë kur jemi në mes të rafinimit. Kuptoni? Ne nuk ankohemi. Grupi numër 1 që ju tregova janë të krishterët që ishin ankues. Dhe grupi 3 janë të krishterët që kanë frikë Zotin. Ne duam të jemi të grupi numër 3. A mund të thoni amen për këtë? Dhe së fundmi, çfarë na tha Pietri është? Se ky rafinim në jetën tona do të sjellë më shumë lëvdim dhe për lëvdim dhe nder në ditën që Jezus Krishti do t'i zbulohet botës.